Të ndëruar zonja dhe zotrinj, ju përshëndesim dhe ju urojmë mirëseardhje në këtë edicion informativ në Radio Televizionin Adrianet. Krahas problemeve të tjera të shumta të cilat kanë bërë që një pjesë e familjeve në zonën e Ishkënetës në Durrës të jetojnë në varfëri të plot, tani atyre u duhet të përballen edhe me harresën e shtetit dhe ndërprerjen e investimeve publike. Pa akoma parë në atë zonë afërsitë të Shkozetit nisi zbatimi i projektit për ndërtimin e një rruge, por ai është lënë në mes duke u krijuar njerëz vatije dhe më shumë probleme se ç'kishin më parë. Në një zonë të lagjes 14 të qytetit të Durrësit, që shtrihet në Ishkënet, varfërisë të skaqshme të banorëve, mungesës së energjisë elektrike, i është shtuar dhe ndërprerja investimeve në rrugën kryesore të kësaj zone. Pasi është bërë futja dobacione të shkarkimit të ujrave në aksin e saj kryesor, punimet janë ndërprerë duke lënë pas një rrugë pak komode me grumë i dhëra të pashëshuara dhe perspektivën e baltës në ditët e prishme me shira. Banorët thonë se rruga është financimi i Bankës Botërore dhe se punimet janë kufizuar pasi kishin filluar, duke anashkaluar këtë segment në drejtim tjetër. Gjendja sot me këtë segmentin të braktisur nga punimet është shumë shqetësuese për ta. Historia e kësaj rruge është një kjo rrugë fondi Banka Botërore. E pasa marrë përsi për tani sepse do të nuk shtrohen komunitet këto. Këto nuk shtrohen komunitet, projektet nuk shtrohen komunitet. Këto i vendosin kastat brenda për brenda. Dhe kjo që e vendos deri këtu tek shkolla dhe absolutisht me poshtë, kjo pjesë gjysma e komunitetit bëhet kur bëhet. Ka filluar punimi sipas shef mi këtu. Po të shala që veria ka se është masa për nëse, në njërës tjena dhe në. Ta një këtë gjenë një është me këtë, nuk e di. Bashke nuk e di se që të bëjë për nëse që imi banorët këto të kësaj lagje. Aje ka bo diri që ty ke shkolla, op, e këtu të poshtë jo. Po ne tjeshtë ku banojmë, po ne adëjtojmë një ditë këtu a jo. Asë njerë nuk ka investu këtu këno. Asë njerë, unë smajme një herë se kam ardhë këtu, unë zdi gjotë që ti investuat një herë për ne. Për shteti shqiptarë dhe për bashkinë këmë bënë zakush me këto shpotje të ndarjet. Kjo rrugë në vend si të merresh, të bënsh, të shpeton të edhe kjo pjesë e komunitetit, kjo i bënë një masakrim, një veqim i këtë komuniteti i bënët. Ja, i shef, gjithë ta njerës tu, të cilë do në mbetën si të mirurë, si të pa përgjegjë, si të pa kujdestari. Si pas banorëve në këtë gjendje ka dhe shumë zonët të tjera në Ishkënet që ka nevoj për të dhonë për parësi nga shteti. Qyteti Durrësit është një prej qendrave më të vjetra urbane të vendit, i themeluar më shumë se 3000 vjet më parë. Për këtë arsye nën toka e tij është e pasur me dëshmi të shumta të këtij zhvillimi shekullor, por disa prej veprave më të arrira janë duke u dëmtuar për shkak të harresës që i ka mbuluar. Një prej tyre është edhe mozaiku i Orfeut, një vepër që pas zbulimit është rënë në mëshirë të fatit, ai sa rrezikon të dëmtohet nga banesa poshtë të cilës është gjetur. Figurës mitike të Orfeut, të birit Apollonit dhe muzës Kaliopi, këngëtarit dhe muzikantit më të madh të miteve të lashtisë, janë kushtuar ndreshekuj shumë vepra arti. Durrësi, ky qytet me vlera të rradha historike, e ka ruitur për shekuj në zemër të nëntokës së tij një mozaik kryevepër të Orfeut. Mozaiku i zbuluar nga gërmimet arkeologjike në bodrumin një shtëpie në lagjen numër 9 të Durrësit në rrugën Ibrahim Buzhiqi. Ky mozaik që i përket shekullit të dytë pas Krishtit është vlerësuar si një monument kulturi kategorisë parë për vlerët që ka. Po sot ai duket si i futur në një varr nëntokësor që po shkatërrohet nga burokracia shtetërore. I futur poshtë një banese, përmbi Orfeun ndodhet VC-ja e banesës. Kjo kryevepër lehtësisht rrezikohet pa rreshtur nga ujët e ndotura dhe tashmë sipas pronarës së banesës, qefsere Menkulesi, mozaiku i Orfeut rrezikohet dhe nga shembja dherave. Unë jam pronari e shtëpisë, deri tani ne jemi munduar që ta mirëmbajmë atë mundësinë tonë, pse ne nuk jetojmë në Shqipëri, jetojmë jashtë shtetit. Jemi të interesuar në Ministrinë e Kulturës edhe në Drejtorinë Rajonare të Durrësit, por askush nuk ka interesim për këtë muzeik. Di që është shpallë monument kulture e kategorisë parë, se kam dhe vendimin në shtëpi, por vlerat nuk ja kanë nxjerr askush. Si për ne kemi banesën, kemi dhoma gjumë, kuzhinën, banjën që jetojmë sipër, por kjo është në rrezik për të shembur, për arsye se është në një lagështi dhe ne nuk mund të vëmë dorë mbi muzeikun, sipas ligji që e kuptojmë ne. Sipërsa ndodhet banja, si... Po, si për kësaj ndodhet banja, të rujrat e zeza shkarkojnë në bi muzeikt, e kanë fotografuar edhe kur ka qenë në nuje, po asë njëri deri më sot nuk është interesuar, nuk e di tani se qarë rrugët të ndjekën.
Në Shqipëri këto vite tranzicioni, po vjet tre një paradoks. Nëse arrangohen me miliona për të bërë gërmim arkeologjike dhe vinë me 10 ekipet huaja për realizimin e kërkimeve, në asnjë rast nuk është bërë njohur publikisht zbulimi një kryeveprë të barazleshme me një të tillë. Nëse kjo ndodh atëherë, pse shteti ynë nuk bën më parë sigurimin e kryeveprave ekzistuese të zbuluara që po rënohen dhe pas kësaj të kërkojë të tjera? Në Durrës është zbuluar dhe kryqi me andrit dhe sot ajo është lënë jashtë inventarit muzeal. Politika ka mbetur duke kërkuar denoncime në prokurori mbi tendrat, ndërsa për vrasjet e historisë durrësake asnjë nuk është bërë I gjallë nga politikanët, edhe pse Durrësi akuzon çdo ditë. Kryetari I Bashkisë së Durrësit Van Gjushtanko ka përuruar përfundimin e punimeve të mbikalimit të shkolletit I cili është një investim prej rreth 8 milion eurosh I mundësuar nga Fondi Saudit për zhvillim. Ky është një investim mjaft I rëndësishëm, ndërkohë që Fondi Saudit për zhvillim ka financuar edhe kolektorin e ujrave të larta me gjatësi 1.5 kilometra në Durrës në zonën e Plepave. Bajpasi I Shkozetit është përuruar sot tashmë edhe zyrtarisht pasi kishte kohë që kjo nyje rrugore ishte e hapur për qarkullimin e automjeteve. Bajpasi lidh veriun e vendit përmes autostradës Tiranë-Durrës me arteriet rrugore drejt jugut të cilat nisin nga Plepat. Kjo vepër e madhe nisi që në vitin 2009 dhe pas kryerjes së një pjese të punimeve mbeti në mes për të përfunduar vetëm pak muaj më parë. Të pranishëm në ceremoninë e përurimit ishin ambasadori Arabisë Saudite Talat Salem Raduan, si edhe kryetari I Bashkisë së Durrësit Van Gjushtanko. Kryebashkiaku I Durrësit tha se kjo është një vepër shumë e rëndësishme, ndërsa ambasadori Saudit theksoi edhe dëshirën për të vijuar me investimet e fondit Saudit për zhvillimin edhe në fushat e tjera. Jemi këtu me ambasadorin Arabisë Saudite në Tiranë, me zëvendës presidentin e fondit të Arabisë Saudite për investimet, të cilët kanë qënë dhe kanë investuar përfundimin e këti mbikalimi kajtë të rëndësishëm për qytetin e Durrësit, I cili nuk është vetëm për Durrësin, por është një e kryesore për gjithë Shqipërinë. Investimi I cili prej 8 milion dolarë është zgjidhi një problem kaq mallor që kishim. Jemi të kënaqur që ndodhemi këtu për të përuruar këtë investim që është njëri nga dy projektet e rëndësishme që mundësohen nga Arabia Saudite përmes fondit Saudit për zhvillim. Po kështu do të vazhdojmë me investimet të tjera madhore që do të shërbejnë komunitetit të qytetit të Durrësit, por edhe vendit tuaj, do të financojmë këtë me kënaqësi. Mbikalimi I Shkozetit është një nga nyjet më të rëndësishme të trafikut në shkallë kombëtare që zgjidh një problem madhor të qarkullimit rrugor. Projekti I bajpasit të Shkozetit përfshin të ndërtimin e rreth 5 kilometra superstrad me 4 korsi kalimi dhe disa vepra arti. Kostoja e këtij projekti arriti në afro 12.9 milion euro, 8 milion nga të cilat ishin kontributi fondit Saudit për zhvillimin. Ekspozita e përbashkët e dy piktorëve, njëri nga Tirana dhe tjetri nga Prishtina, ka sjellë në Durrës një atmosferë të veçantë ku artdashësit kanë parë nga afër teknika dhe këndvështrime të ndryshme mbi atë që I kishte frymëzuar autorët. Ekspozita do të qëndrojë e hapur për disa ditë për të lëvizur më pas drejt qyteteve të tjera. Galeria e arteve Nikolet Vasia e Durrësit ka mirëpritur ekspozitën e dy piktorëve të njohur, njëra nga Tirana e tjetri nga Kosova. Flutur Amaçi në bashkëpunim me kosovarin Murat Zeka ka sjell pran artdashëve durrësak punët e tyre më të mira, punë të cilat janë pëlqyer si për teknikën në të cilën ishin realizuar, ashtu edhe për idetë që përçonin. Për mua është ekspozita e disa që hap në qytetin e mrekullueshëm të Durrësit dhe kam kënaqësinë që televizionet të ndryshme dhe e kanë vlerësuar artin tim, edhe këto piktorët e Durrësit të mirë njohur më kanë falënderuar që her pas here kam sjell ngjyrat e mia në qytetin e bukur bregdetar. Teknika është kjo moderne dhe dimensionet janë këto që shihni, motivet janë si kanë lindur këtu pak, të gjitha janë akriliku mur vesh, nëse duhet me dhanat materiali, dhe gjitha janë një ca imaginat, këtu për shemull, kam dy ngjyra fluturojnë, që janë edhe konflikt ngjyra dhe të bukura mirë, dhe ne kemi edhe në flamur. Poshtë kemi një natyrë që për ditë po damtohet e shkatrohet. Ekspozita e përbashkët e dy piktorëve nga të dy anët e kufirit shqiptar do të qëndrojë e hapur për disa ditë duke dëshmuar kështu se gjua e artit është një e vetme dhe e kuptueshme për të gjithë.
Në momentin që droga pondronte duar, efektivat e policisë së shtetit në Durrës kanë ndërhyrë duke arrestuar të dy personat përgjegjës. Operacioni ka ndodhur në plazh, ku në pranga ka rënë një shtetas nga Durrësi dhe një tjetër nga Tirana, ndërkohë që u sekuestruan edhe 2.5 kg lëndë narkotike llojit marijuan. Policia Durrësit ka sekuestruar 2.5 kg lëndë narkotike të llojit cannabis sativa, ndërkohë që ka arrestuar dhe persona të cilëve ajo ju gjetë. Burimet zyrtare policore në Durrës bëjnë të ditur se zbulimi u krye pas një punë të gjatë timore, pasi ekzistonin dyshime të forta se dy të arrestuarit merreshin me trafikun dhe shpërndarjen e lëndës narkotike. Në pranga kanë rënë shtetasi Fatmiri Zeirej nga Durrësi dhe Floran Sinane nga Tirana. Në momentin e zhvillimit të operacionit policor, Sinane gjende brenda një dyqan në pronësi të shtetasit Zeirej në Durrës. Si pas hetimeve paraprake, gjasat janë që shtetasi nga Tirana sapo kishte sjellë sasinë e drogës në dyqanin e shtetasit nga Durrësi. Këtë hipotezë ka mbështetur edhe fakti se në automjetin e shtetasit nga Tirana ishin gjetur gjurmë të lëndës narkotike, duke ngritur kështu dyshimin se ishte ai që e kishte bërë transportin. Droga ishte paketuar në dy pako me peshë të përgjithshme prej 2.5 kg. Pas arrestimit, dy personat janë njohur dhe me akuzën që është ajo prodhimi dhe shitjes së lëndës narkotike. Krahas asisë së drogës, policia Durrësit ka sekuestruar në cilësinë e provës materiale edhe automjetin e shtetasit nga Tirana. Policia e shtetit në Tiranë ka arritur të zbardhë motivet e atentatit të ndodhur para pak ditësh, duke arrestuar edhe dy të dyshuarit kryesor si autor të vrasjes. Në një deklaratë për media, drejtori i policisë së shtetit në Tiranë, Ervin Hodaj, ka bërë të ditur se objektivi i atentatit ishte shtetasi Elvis Gaçaj, i cili kishte shpëtuar edhe më parë një atentat tjetër, ndërkohë që shkan kishin pazaret e prishura të trafikut të drogës. Pas një pune intensive nga strukturat e drejtorisë policisë Tiranë, dhe konkretisht nga sektori kundër krimeve të rënda, sektori kundër krimit organizuar dhe komisariati i policisë nr. 2, në bashkëpunim me prokurorinë e rrethit gjyqësor Tiranë, u bë mundur dokumentimi plot ligjor, zbulimi motiveve dhe mekanizmit, si dhe arrestimi autorëve të dyshuar të ngjarjes së ndodhur në afërsitë të rulisht të Simaj, në datë 1 tetor 2015, ku mbetën të vrarë shtetasi Kevin Sokol Rugova, 22 vjeç, lindur e banues Tiranë, shtetasi Aurori Albert Oskian, 30 vjeç, lindur dhe banues në Tiranë, dhe u plagos shtetasi Elvis Shpëtim Gaçaj, 40 vjeç, lindur dhe banues në Tiranë. Si rezultat, u arrestuan flagrant shtetasit Sael Saimir Sulaj, 20 vjeç, lindur dhe banues në Tiranë, Vasiel Vasilaj Çavo, 23 vjeç, lindur Stropoj dhe banues në Tiranë. Me cilësinë e provës materiale, u gjetën dhe sekuestruan një automatik model 56, e cila është arma e krimit, 23 copë gjoja model 56, 6 copë gjoja model 54, veshjet e autorëve që kanë përdorur gjatë kryes së krimit, si dhe njësër provash të tjera të fiksuar në vendin e ngjarjes. Motivi ngjarjes ka qenë konflikti i autorëve dyshuar me të plagosurin Elvis Gaçaj në lidhje me shpërndarjen e lëndë narkotike. Deputetja e Partisë Demokratike Albana Vokshi është shprehur se qeveria ka bërë biznes me shëndetin. Sipas saj, vetëm në muajt e parë të 2015-s janë 15 miliard lekë të dhëna me prokurim të drejtë për drejtë, ndërkohë që gjendja e spitaleve është katastrofike. Partia Demokratike përsëri kërkesën për prokurorin e përgjithshëm që të nisë hetimet për korrupsionin në shëndetësi. Shëndeti i shqiptarëve është në duart e dyshes Rama Meta, klientëve dhe sponsorëve të tyre që drejtojnë de facto Ministrinë e Shëndetësisë, ka deklaruar Vokshi. Biznesi me shëndetin është më kriminali që kjo qeveri ka bërë këto vite, duke pasur vetëm një prioritet, zhvatjen e miliona eurave, zhvatjen e miliarda lekëve për mes tenderave korruptiv dhe koncesioneve. Vetëm për vitin 2014 janë dhënë mbi 20 miliard lekë me prokurim të drejtë për drejtë. Për vitin 2015, vetëm në muajt e parë, kjo shifër ka 15 miliard lek. Pra si që shifni, deri më sot janë mbi 35 miliard lek të nxjerra nga arka e shtetit prej Edi Ramës në përmjet Ilir Beqës, nën emërtimin shëndetësi, ndërkohë që spitalet janë në gjendjen më katastrofike,
në kushte alarmante, mungojnë ilaçet, mungojnë pajisjet, nuk gjenden në spitale dhe as në qendra shëndetësore, as shiringa, as doreza, as pambuk e as alkol për të kryer ndonjë ndërhyrje apo operacion. Shpesh spitalet tona nuk kanë as drita. Pa përmendur këtu miliona eurot që ju kanë shkuar klientëve dhe sponsorëve të qeverisë nëpërmjet koncesioneve si ai check-up, sterilizimit, dializës, privatizimit të laboratorëve e tjerë. Po ku kanë shkuar pra këto para? Është shumë e thjeshtë. Janë ndarë me klientelën qeveritare për t'u kthyer në llogari bankare. Para, luks, vila e pushime prallore vetëm për një grush njerëzish. Ndërkohë që shëndetësia është në ditën e saj të hallit, në ditën e saj më të keqe. Afro 300 familje që janë në terë energjetik prej 9 muajsh protestuan sërish në Institutin Bujqësor Kamës. Strukturat qeverisëse nuk japin asnjë alternativë për pagesën e energjisë, duke i lënë ata në terrin e Rësirës dhe Harresës. Familjet me të cilëve të moshuar e fëmijë të smur jetojnë në kushte shumë të rënda dhe pa mundësi shërbimesh. Në mbështetje të protestës ishte edhe deputetja Mimoza Hajdar Mataj, e cila tha se është jo njerëzore që qeveria, Ministria e Energjetikës nuk po jep asnjë zgjidhje situatës së krijuar. Më shumë se 300 familje kanë dalë sërish në protest pasi prej 9 muajsh janë pa energji elektrike. Megjithëse pretendojnë se nuk janë debitorë të operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike, kjo situatë po kthehet në një fenomen social pasi prindrit pohojnë se fëmijët e tyre nuk po ndjekin shkollën, pasi nuk arrin dot të mësojnë. Ndërkohë në mbështetjet e tyre është edhe deputetja e Partisë Demokratike, Mimoza Hajdar Mataj. Hajdar Mataj kërkoi nga qeveria dhe nga institucionet e vendit, si edhe nga operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike, që të ndërmarë hapat për të lidhur kontratat e energjisë me këta banorë. Ndërkaq banorët janë shprehur se ata kërkojnë instalimin e macave të energjisë elektrike me qëllim që edhe ata të paguajnë aq energji sa shpenzojnë. Ka 9 muaj me datën 10 që vjen këtij muaj, bën 9 muaj që s'kem drita. Ne nuk kanë prerë me motivacion që kanë thonë se keshi nuk kam kontratë me ju, nuk mund ja bëj kontratën ju. Do e bëjnë ndërmarrja. Ndërmarrja thotë bashkë me deputetin kanë thonë, na nuk u bojmë kontratë. Ini të paligjshëm. Une nuk e di se si shkojnë të fëmijat në shkollë fare. Mua se më duen gjëna fare për ditë. Mua më duen me mbarë dritat mua, me madhon me një punë a fërfeje, së kur kanë fshatrat me 20.000 lekë ka sa kanë, ose me në anu një sahat këtu. Atër ajtë që mos paguin, të janë nërpresin dritat. Partia Demokratike ka dalë sot në një deklarat për mediat në përmjet zëdhënse së saj Oriela Nebiaj, ku shprehet se një gazet italiane shkruan për akuzat që lëndojnë dhe e ministrit të brëndshëm Sajmir Tahiri, duke u referuar dëshmive të sila nga oficiri lartë të Zagani. Dëshmi të regojnë se banda e Habilajve përdor makinën private të ministri dhe sekrerët e policis marin urdër nga lartë për tirën ata të lirë në aktivitetin e tyre. Sajmir Tahiri duhet të largohet me njëherë nga detyra dhe të hetohet plotësisht nga drejtësia për përfshirje në trafikun e drogës dhe inkriminimin e policis. Me Sajmir Tahirin, me Mr. AA003GB, ne i arritëm edhe kësaj ditë kur shtyp italian të përmend përfshirjen e ministrit të brendshëm në trafikun e drogës dhe ky skandal të ndërkombëtarizohet tashmë. Nuk e dim se sa krinar është Edi Rama pas kësaj me ministrin e tij, por një gjë dihet se ka kaluar një muaj qyrse Tahiri gjendet në akuzat më të rënda për një ministër të brëndshëm dhe a i vazhdon të jetë në detyrë. Është kthyer në një turp kombëtar dhe nxitës i krimit dhe i trafikut, siç po e vërejmë çdo ditë me ngjarjet e rënda në vend. Dhe siç e konstaton edhe antimafia italiane që është e alarmuar për sasitë e drogës që kalojnë nga Shqipëria për në Itali. Sajmir Tahiri duhet të largohet me njëherë nga detyra e të hetohet plotësisht nga drejtësia për përfshirjen në trafikun e drogës dhe inkriminimin e policisë. Çdo ditë më shumë në detyrë është një dëm që i bëhet asaj pjesë të policisë që kërkon të luftojë drogën, që kërkon të vendosë rend dhe siguri. Është një dëm që i bëhet vendit dhe qytetarëve.
Në mat, urdhri infermierëve ka zhvilluar konferencën e radhës në të cilën janë diskutuar problemet me të cilat përballen infermierët, ndërkohë që janë evidentuar edhe eksperiencat më të mira të kësaj fushe. Konferenca e ka shërbyer edhe rritjes profesionale të infermierëve, të cilët tani janë duke kaluar në një fazë të gjerë testimi. Urdhri i infermierit të Shqipërisë mbajti sot konferencën e profesionistëve të kujdesit shëndetësor në MAT me qëllim përmirësimin e sjelljeve etiko-profesionale të infermierëve dhe rritjen e nivelit profesional të tyre. Në këtë konferencë u shpërndan edhe certifikata mirënjohjeje të urdhrit të infermierit për shumë infermier të cilët me punën e tyre ndër vite kanë treguar profesionalizëm. Po ashtu në këtë konferencë u zhvillua një sër temash për të rritur nivelin e profesionalizmit në rrethin e matit. Pjesëmarrës në këtë konferencë ishin mbi 100 infermier, drejtues të institucioneve shëndetësore në mat, Bulqis dhe Dibër, si dhe përfaqësues të pushtetit vendor. Konferencën e çeli presidentja e urdhrit të infermierit për qarkun e Dibrës, Shpersa Bici. Presidenti i urdhrit të infermierit të Shqipërisë, Sabri Skënderi, tha se kjo konferencë gjithëpërfshirëse do të shërbejë për përmirësimin e cilësisë së shërbimit nga ana e infermierëve si dhe të kushteve në të cilat ata punojnë, përgjithësi të institucioneve vartëse që me implementimin e reformës territoriale do të jenë të bashkive. Urdhri i infermierit Shqipërisë në kuadër të veprimtarive të tjera që bënë në gjitha rrethet e vendit, sot organizoi në rrethin e matit konferencën infermierore të rrethit, të infermierve të matit. Në këtë konferencë morën pjesë rreth 110 infermier nga të gjitha qendrat shëndetësore dhe fshatrat e rrethit të matit, sigurisht dhe nga spitali i Burrelit. Konferenca kishte për qëllim përmirësimin e sjelljeve etiko-profesionale të infermierve dhe rritjen e nivelit profesional të tyre. Në konferencë, përveç kësaja, u promovua shëmbulli pozitiv, u vlerësuan i fermierë që kanë kontribute në kujdesin shëndetësor në rrethin e matit, me certifikatat e mirënjohjes së urdhrit i fermierit, si dhe u zhvilluan një sër temash që kanë të bëjnë me problematikat që ndeshen i fermierët në këtë rreth për të rritur nivelin e tyre profesional. Nga ana tjetër, Skënderi tha se ky takim shërbeu edhe për njohjen e gjendjes në të cilën shërbejnë këto infermierë në përqendra shëndetësore në të gjithë qarkun e Dibrës. Duke marrë shkas edhe nga dita e të moshuarve në qytetin e Gjirokastrës janë zhvilluar aktivitete të ndryshme, ndërkohë pranë drejtorisë rajonale të shëndetësisë ofrohen edhe këshillat më të nevojshme për këtë moshë, mënyra jetesës së të cilës ka ndryshuar shumë me kalimin e viteve. Edhe drejtoria e shëndetit parësor ka uruar të moshuarit me rastin e një tetorit në ditën e kujtimit të tyre. Shefi sektorit të monitorim vlerësimit Bledar Ahmeti, njëkohësisht edhe zëdhënësi drejtorisë së shëndetit publik, u shpreh për Alpo Televizion. Duke u moshuar njeriu, sigurisht që shoqërohet me një sër dukurish, le të themi, sociale, shëndetësore dhe problematika të tjera, domethënë shoqëruese. Moshimi apo mosha e plakur, domethënë le të themi, sot është një realitet ndryshe domethënë nga kohët e tjera. Sot rreth 5% e të moshuarve mund të qëndrojnë në shtëpi, ndërsa të tjerët mund të lëvizin, mund të punojnë aktivisht. E pikërisht kjo është edhe prerogativa le të themi e shekullit të ri, e milenimit të ri, vetëm moshimi aktiv, domethënë njerëzit duhet të veprojnë, njerëzit duhet të lëvizin, njerëzit duhet të ushtrojnë aktivitet fizik në raport me kushtet e tyre shëndetësore apo me kushtet e tyre sociale, sepse vetvetiu, domethënë dhe veprimi ndërmjet individëve, do marrja me një punë apo me një aktivitet, do më thëmë, shmangë atë dhe të quajtu në rutinën e përdiqme, do më thëmë streset psikologjike, do më thëmë, qërte dhe të moshës, apo qërte dhe do më thëmë largimin e vuajtjeve të ndryshme. Sigurisht që moshimi, do më shokirohet me një sër ndryshime të caktuara, për shkak edhe të biologjisë tonë, për shkak edhe të problematika dhe shëndetësore që me rritin e moshës rritën. Pra, do më thëmë, vjetre, le temi një lojnë nga delësie, do më thëmë, në procesin qoftë të të menduar, qoftë të vepruar i do në të rësi, por kjo nuk do të tosa më të shfaqe në të gjithë. Vjerë një sër problematika është të cilat kanë lidhje, le të themi, me shëndetin apo me sëmundshmërinë. Një nga instrumentat bazë për të diagnostikuar sëmundjet e ndryshme, jo të transmetueshme, apo sëmundjet kronike, do më të cilat vërtet mund të shfaqe në fillim të viteve të para të pleqërisë, por mund të zgjatim, do më dhe gjatë gjithë viteve të pleqërisë. Pra diagnostikimi apo depistimi në kohë i këtyre sëmundjeve të regoni dhe temi, në jetë të dhëna në mënyrë që ne të ndërhyjmë shpejt, të ulim kostot sociale dhe kostot shëndetësore nga këtyre sëmundjeve.
Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa pas kthimit nga New Yorku dje pas dite në Prishtinë dhe takimeve bisedave që ka pasur delegacioni kosovar ka bërë të ditur se Kosova po shkon drejt liberalizimit të vizave me Bashkimin Evropian. Kemi protestuar 87 nga 95 kritere teknike dhe të gjitha do të plotësohen deri në fund të nëntorit të këtij viti, ka nënvizuar Mustafa duke shtuar se duhet pritur që të merret vendimi politik në nivel të Bashkimit Evropian. Kosova drejt liberalizimit vizave ka protestuar 87 nga 95 kriteret etnike dhe të gjitha do të plotësohen deri në fund të nëntorit 2015. Këtë e ka bërë të ditur kryeministri Isa Mustafa pas kthimit nga New Yorku dje pas dite në Prishtinë dhe takimeve e bisedave që ka pasur delegacioni kosovar me presidentin e Këshillit të Evropës Donald Tusk, përfaqësuesin e lartë të Bashkimit Evropian për punë të jashtme Federica Mogherini, komisionerin e BE-s për migrim, çështjet e brendshme dhe shtetësi Dimitris Avramopoulos. Kemi diskutuar çështjet e integrimeve tona në Bashkimin Evropian, veç mas procesin e liberalizimit vizave dhe çështje të tjera integruese, si dhe marrëveshjen për stabilizim asociim, tha kreu i qeverisë së Kosovës. Mund të them se kemi një përkraje të plot, nuk mund të flas tani për afatet, veç mas për liberalizimin e vizave, por konsideroj se ne do t'i përmbushim deri në fund të nëntorit të gjitha kriteret, pohoi Mustafa. Po ashtu ai u shpreh se nga 95 kritere teknike të cilat janë parashtruar para nesh, i kemi protestuar kritikisht 87. Kanë mbetur edhe disa për të cilat do ta bëjmë tani një task force dhe do të procedojmë me to deri në fund të nëntorit, në mënyrë që të gjitha kriteret i kemi të protestuara kritikisht dhe të presim që të merret vendimi politik në nivel të Bashkimit Evropian. I ftuar nga presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Barack Obama, kryeministri i Kosovës Mustafa ka marrë pjesë në samitin global të liderëve kundër ISIS-it dhe kundër ekstremizmit të dhunshëm, ndërsa është pritur në takime me zyrtar të lartë të administratës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Gjatë 5 ditëve të vizitës kemi zhvilluar 10 takime dhe aktivitete të nivelit të lartë, të cilat besoj se kanë dhënë fryte të rëndësishme për Kosovën, veçanërisht në raport me rolin e saj në bashkësinë ndërkombëtare, vlerësoi Mustafa. Presidenti Amerikan Barack Obama tha se fushata ruse e bombardimeve në Siri në mbështetje të presidentit Bashar al-Assad vetëm sa po e forcon shtetin islamik. Obama hodhi poshtë pohimin ruse të gjithë kundërshtarët armatosur të Assadit ishin terrorist. Moska insiston se sulmet e saj ajrore kanë si objektiv shtetin islamik. Por opozita siriane dhe të tjerë sugjeruan se rebelët që nuk kanë lidhje me shtetin islamik po goditen nga sulmet ajrore ruse. Rusia nga anë tjetër tha se avionet e saj kishin goditur qendra komanduese të shtetit islamik, depot e armëve dhe mjetet e tyre ushtarake. Çështja e Sirisë dhe sulmet ndaj shtetit islamik e ka nervozuar presidentin amerikan Barack Obama dhe komentet e tij mbi politikën ruse. Me presidentin Putin kemi folur në lidhje me tranzicionin politik në Siri, por kam qenë i qartë në këtë pikë. Ne nuk mund të rehabilitojmë Asadin me lëvizjet tona, tha Obama. Presidenti amerikan e cilësoi si një fatkeqësi vizionin e presidentit rus Vladimir Putin, duke shtuar faktin se sulmet ruse po përforcojnë ISIS-in. Sipas Obamës, ngjarjet e ditëve të fundit nuk ndryshojnë kurse si strategjinë e Shteteve të Bashkuara për të luftuar regjimin e presidentit Assad në Siri. Motivi vetëm pse Assad ndodhet ende në pushtet është nga që Rusia dhe Irani u treguan të gatshëm ta mbështesnin. Koalicioni i Putin përfshin Iranin dhe Assadin, në një kohë që pjesa tjetër e vendeve është në koalicion të gjerë me ne. Një gjë mbetet e qartë, Asadi do të bjerë nga pushteti, u shpreh presidenti. Por presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës u tregua disi fleksibël kur foli për marrëdhëniet me Rusinë. Kjo nuk është një luftë që zhvillohet ndërmjet Rusisë dhe Amerikës. Kjo nuk është një lojë shahu ndërmjet superfuqive të botës dhe çdo kush që e sheh në këtë formë gabohet. Në një deklaratë të përbashkët, Shtetet e Bashkuara, Britania, Turqia e të tjerë vendet të koalicionit paralajmëruan të premten se bombardimet e Moskës nuk do të bëjnë gjë tjetër, veçse do ta nxisin edhe më shumë ekstremizmin. 9 mjekë të organizatës humanitare Mjekët pa Kufi kanë mbetur të vrarë nga një bombardim ndaj spitalit të Kunduzit, qytet afgan në kontrollin e talebanëve që prej ditësh arenë luftimeve me forcat e sigurisë së qeverisë. 30 persona të tjerë rezultojnë të humbur. Sipas informacioneve të para, bombardimi në spitalin e Kunduzit është një sulm i gabuar i avionëve të NATO-s. Qendra shëndetësore Mjekëve pa Kufi në Kunduz, qytet afgan i rimar talebanëve nga ana e ushtrisë, është dëmtuar rënd nga një bombë që është përtheu dje në mbrëmje ku mbetën të vrarë 9 pjesëtarë të personelit, një aksident i cili dyshohet se është ndërmarrë nga sulmet amerikane. Më shumë se 30 anëtarë të personelit rezultojnë të shtukur pas sulmit, saktësoi Mjekët pa Kufi. Në momentin e bombardimit rreth 105 pacientë
dhe 80 antarë të personelit afgan dhe të huaj ishin të pranishëm në qendrën shëndetësore. Referuar NATO-s në lidhje me sulmet ajrore, ato janë pjesë mbështetëse ushtrisë afgane në kundër ofensivë në Kunduz. Një sulm ajror amerikan është të kryer gjatë mbrëmjes ndaj personave që kërcënonin forcat e koalicionit dhe mund të ketë shkaktuar dëme në pjesën anësore të qendrës mjekësore që ndodhej aty pranë. Shqipëri-Serbi, një takim që nuk mund të konsiderohet si thjesht një ndeshje futbolli për vetë ndjeshmërinë që ka kjo sfidë. Megjithatë, trajneri i skuadrës tonë, përfaqësuese Gianni De Biasi, në një konferencë për mediat, deklaroi se lojtarët duhet të qëndrojnë të izoluar nga gjithçka ndodh porrëth dhe të fokusohen vetëm tek përballja në fushën e lojës. Gianni De Biasi ka përpiluar një listë me 26 futbollistë për këtë sfidë, ku prezent është edhe kapiteni Icana, i cili me të gjitha gjasa do të jetë i gatshëm për sfidën e Saintes në mbrëmje, ndërkohë që ashtu si u paralajmërua është rikthyer në kombëtare Alban Meha. Allora, i giocatori che vengono chiamati Trajneri i kombëtarës shqiptare Gianni De Biasi ka tentuar të shtencënojë situatën e krijuar mes tifozëve dhe Federatës Shqiptare të Futbollit para ndeshjes së 8 tetorit Shqipëri-Serbi. Në konferencën për shtyp ku ai publikoi edhe listën e lojtarëve të grumbulluar, tekniku italian i kuqezinjve theksoi se atij dhe të gjithë shqiptarëve duhet t'u interesojë vetëm rezultati i ndeshjes. Qëllimi im dhe i djemve sigurisht është që të arrijmë objektivin përfundimtar. Ne duhet të bëjmë ndeshjen tonë pa u ndikuar nga emocionet apo situatat e tjera. Unë jam trajner, jo edukator tifozësh, e nuk më intereson çfarë ndodh përreth. Ajo në të cilin unë besoj shumë është pjekuria dhe inteligjenca e të gjithëve për të kuptuar rëndësinë e kësaj sfide, ku nuk duhet të ndodhin situata të çuditshme, tha tekniku italian. Ashtu siç ka ndodhur gjithmonë gjatë këtij edicioni edhe për ndeshjen me Serbinë, tekniku Gianni De Biasi pohoi se do të luaj vetëm për fitore. Nuk kënaqemi me rezultatin minimal, hymë në fushë për të fituar, pasi do të luaj mundësinë tonë për të shkuar në kampionatin evropian. Shpresoj të jetë një ndeshje inteligjente dhe të japin ato që lojtarët duhet të japin në fushën e lojës. Për këtë kemi mbledhur lojtarë që janë në formë të mirë fizike dhe sigurisht që do të japin zemrën siç e kanë dhënë deri tani, tha mëtej tekniku De Biasi. Në listën e 26 lojtarëve të grumbulluar nga tekniku italian bie në syr rikthimi pas shumë kohësh i mesfushorit Alban Meha, i cili po kalon një moment mjaft të mirë në kampionatin turk. Dopodiché valutiamo in base a come è stato l'andamento della partita. Të nderuar televizionistë, kemi pasqyruar kështu këtë edicion informativ në Radio Televizionin Adrianet. Ju kujtojmë se televizionin ton mund ta ndiqni në paketën kabllore të Durrësit, në kanalin 38, si dhe në anëtarët e zonës Plashit, në kanalin me numër 1. Ndërkohë televizioni Adrianet mund të ndiqet edhe në paketën Upcom dhe në paketën Tring Digital Toksor. Në të njëjtën kohë me anë të një antene të thjeshtë, ju mund ta ndiqni krejtësisht falas edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen ton zyrtare në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Aty do të gjeni edhe opsionin për të parë televizionin Adrianet Live në internet kudo në botë. Ndërkohë, për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin tonë të telefonit 0522 901 224. Faleminderit të gjithëve për kohën dhe vëmendjen e kushtuar. Një fundjavë sa më të bukur, bashkë mirupafshim.